Kemi thonë edhe herës së kalume, me 28, për zgjedhjet e 28 dhjetorit, me qenë se s'ka ndryshu gjë fare në këtë punë, me 30% mendojmë për shkak se hidrocentralet edhe me sipas strategjisë janë ndalë, për hir të edhe qeverisjes korporative edhe shtetësisë nuk është mirë me ndryshu gjithmonë krejt strategjitë, me qenë se është pa që hidrocentralet nuk janë të mjaftueshme, ata shkojnë me centrale të erës edhe me centrale solare për byrokraci, task force do të me pas, ose mrena ZKM-s, ose mrena Ministrisë së Ekonomisë. Unë jam për Ministrinë në Ekonomi, me i pas krejt që aty, edhe komunat, se problemi është edhe të komuna, te leja e komuna, këto e kanë përzi me agjencionin pujor, me komuna, KEDS, KESCO, ZRE-a, këto komplet do të më konë me një vend, task force se cila me dërgu sidomos kur bëhet fjalë për investimet e mëdhaja, se nuk ka ko me prit investitori dhe sa të bomi na mi enë dokumentat për Ministrisë Ambientit në ZRE edhe tutje. Pra, të gjitha në një vend.